Një ditë më parë, kryeministri i vendit Edi Rama njoftoi nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook që ka përfunduar ndërtimin e shkollës së parë të dëmtuar nga tërmeti në Durrës. Bëhet fjalë për shkollën 9-vjeçare Shaqe Mazreku. Ndërkaq, urbanisti Durrësak Ardian Muka ka reaguar në lidhje me këtë lajm. Siç shihet edhe nga fotot, shkolla Shaqe Mazreku nuk është akoma gati që të presë nxënësit, sepse ambientet të rrethuese dhe ato ndihmëse nuk kanë përfunduar akoma sipas standardeve shtetërore të kërkuara për sigurinë e fëmijëve. Ndërsa për standardin 3D të rilindjes, gjithçka është okay, shkruan ai në një postim në rrjetin social Facebook, duke vazhduar: Qeveritë kanë për detyrë të përgjigjen qytetarëve të tjerë në raste vështirësish natyrore si ky tërmet që goditi Durrësin. Dhe inaugurimi të parës shkollë pasi ka kaluar një vit nga tërmeti, nuk duhet të ulë cilësinë dhe sigurinë e punimeve, sepse Rama 3D duhet të presë shiritin e inaugurimit në kohë rekord. Por mbi të gjitha, vetëm 5 metra larg shkollës gjendet një pallat i boshatisur në rrezik shembjeje nga dëmet e tërmetit. Si do të futen në shkollë fëmijët kur ky pallat ngjitur është deklaruar si rrezik shembjeje? A nuk do të ishte më udhës të ndërhyej një herë mirë në këtë zonë për të stabilizuar të gjithë situatën në vend të turavrapit për të prerë shiritat elektoral? Përfundon postimi i urbanistit Muka në rrjetin social Facebook.